Herën e kaluar jemi marrë me ushtrime me gjuhën Visual Basic for Application. Edhe atje treguam disa shembuj në Excel. Kësaj radhe, siç ju kisha shkruar edhe tek tema e përcjell tek njoftimi për Zoomin, ne do të njohim disa karakteristika të një gjuhe mjaft më të zhvilluar, shumë më të gjerë. Pjesë të cilës mund të konsiderohet shumë bukur edhe ajo që bëm deri tani me Excelin, pra Visual Basic for Application, është ku e ku një gjuhë më e thjeshtë. Shiko, programi parashikon këto pak njohuri thjesht për të bërë një lloj lidhjeje për juve gjithmonë. Mes programit të shkollës nëntëvjeçare dhe programit të shkollës së mesme, ku detyrimisht programimi zë vendin kryesor. Kështu që ju duhet të merrni disa nocionet në lidhje me programimin si kuptim, të shikoni disa shembuj, të merrni disa, po themi, nocione të thjeshta, që ju mundësojnë juve që të kaloni sa më rrjedhshëm, sa më butë, drejt këtyre problematikave të programit të shkollës së mesme. Unë këtu kam të instaluar dhe o kam treguar që në orën e parë kur u morëm me gjuhën Visual Basic, kam dy versione. Kam Visual Studio versionin 2017 dhe është ky të cilin unë e kam hapur. Ky është version free, këtu që kam instaluar unë, ky është version free. Dhe ky quhet for community, do të thot Visual Basic Studio për komunitetin. Visual Studio është një program shumë i gjerë. Nuk shërben thjesht dhe vetëm për Visual Basic. Ai përdoret për të programuar, për të ndërtuar programe dhe për të programuar në shumë gjuhë. Shkarkimi i tij kërkon një hapësirë goxha të konsiderueshme edhe kohë. Patjetër, po mbi të gjitha edhe një kompjuter i cili është i aftë që ta përdorë. Unë mund të them se shkon ky versioni 2017, shkon diku te rreth 30 GB, kjo që kam shkarkuar unë, dhe mundet që të ndërtoj edhe programe në gjuhën C++, edhe programe në gjuhën Python, Python, është një lloj gjarpri, Pythoni. Edhe programe bie fjala, patjetër në Visual Basic, po edhe në JavaScript, edhe në PHP ose PHP, edhe gjuhë të tjera. Unë kam shkarkuar ato që më duhen. Ndërkohë, versioni community është free. Mirë, po ka dhe versione të tjera të cilat janë me pagesë. Si që shkuj që kam shkarkuar unë këtu, Visual Studio 2019 dhe quhet Professional. Është dhe një tjetër që quhet Enterprise. A ishtë më i, po themi, më i ploti edhe më i shtrenjtë për të paguar. Mirë, unë do të tregoj disa gjëra të thjeshta këtu në Visual Studio, versionin Community, që i takon versionit vitit 2017. Diçka kemi treguar në lidhje me elementet e dritare se këtij aplikacioni. Leta shikojmë pak më nga afër kësaj radhe. Tu si për kemi shritim në menuve dhe tek menuja File, ne mund të organizojmë punën me projektet, të mund të kryojnë projekte ri, të mund të mbyllin projektin e hapur, të mund të ruajnë projektin, ndryshimet e bëra, të mund të mbahen mend këtu edhe projektet e fundit që janë hapur. Mirë po, përveç shiritit të menuve, një sër komandash ne mund të gjejmë direktu të shiriti i toolsave, toolbar, ose toolbox, që i thonë ndryshe. Ndërko, kur hapet herën e parë programi, këtu në pjesën qëndrore, kemi të ashtu e quajturin welcome screen ose get started të këtu, nga t'ja fillojmë. Këtu mbahen mend të fundit prej projekteve të cilët, ja, unë i kam hapur ditën e djeshme. Kurse në sektorin qendror, ne mundet të hapim do një projekt të cilin nuk e kemi hapur kohët e fundit, por ekziston dikur në do një dosje të kompjuterit tonë. Ndërkohë që mund të kryojmë projekt të ri. Ne do të kryojmë një projekt të ri, o le të shikojmë në një shembul para prakisht. Dhe tek sektori djathas, në pjesën djathas, ati ku thot developer news, ne kemi në dorë që
mundet të lidhemi gjithmonë me internetin dhe të shikojmë tutoriale, guida, shembuj të ndryshëm të përdorimit të këtij programi për të programuar. Mirë, pjesën fundore, pjesën anësore do të shikojmë pasi të krijojmë ndonjë projekt. Gjithashtu, edhe këtu majtas ju kam treguar. Janë disa mjete, toolbox quhet kjo, që është vertikal dhe do të na shfaqi kur ne të krijojmë projektin ton, do të na shfaqi mjetet e ndryshme të cilat ne do t'i përdorim për të ndërtuar një, të themi, mini aplikacion. Vetëm se duhet ta theksoj që tani aplikacionet e ndërtuara me Visual Studio janë tepër bashkohor, përdoren në kompjuterat e sotëm, nuk po themi për, për editor ose programe me qëllime thjesht mësimore, që ndërtojnë disa programe të tipeve të vjetra në ca dritare, me ngjyrë të zezë në, në sfond, ku shkruhet me gërma të bardha, që thjesht kanë logjikën e programimit, por anën e dizenjimit, anën grafike e kanë shumë të varfër. Kujdes, këtu në Visual Studio, jo vetëm që ne ndërtojmë programe që nga pikpamja logjike, matematikore, funksionojnë krejt në regull, por kanë edhe të ashtu quajturin Graphical User Interface, ose interfaqen, ose ndërfaqësin grafik të përdoruesit, e kanë bashkohor. Mirë, unë do të hapë këtu një aplikacion, që e kam tek memoria e kompjuterit dhe që quhet koleksioni 1. Kam vendosur disa utilitete njëri pas tjetrit në shikojeni dritarja e programit, shiko? Dhe po të duam duke e kapur nga këto nyjet edhe mund ta zmadhojmë akoma. Duke e përshtatur me lloj e soj rezolucionesh të ekraneve të ndryshme. Ama këto tre butonat këtu, minimizimin, maksimizimin ose zvoglimin sa një pjesë e ekranit dhe mbylljen e dritares, i ka që në fillim çdo dritare sa po kryojnë programin. Kurse këto, vinire, këto etiketat e këtushme, i kam kryuar unë gjatë programimit, gjatë ndërtimit të këti programi. I kam vendosur dhe një ikon këtu majtas lartë, edhe i kam vendosur dhe një emër, koleksion utilitetesh, e kam quajtur. Ja, utiliteti parë quhet faktoriali, dhe ju e mbani mend se ne faktorialin e bëm edhe në Excel. Të njëjtën gjë e kam ndërtuar edhe këtu. Vetëm se këtu unë i kam vendosur tre butona. Njëri thot logarit, tjetëri thot tjetra, do më thënë që të kalosh në, nga faktorialit të vemi të numrat prim. Nga numrat prim pasaj me next të vemi të numrat perfect, e kështu me radhë. Kam edhe një buton që quhet boshatis, që do të thot, mas i mbaroj punë me logaritjen e parë, duhet i boshatis këto kutizat që të vazhdoj me një logaritje të re. Që të mund të ekzekutoj programin, të aprovoj ekzekutimin e programit, unë shumë bukur mund të shkoj edhe tek menuja build, edhe aty e kam, por pa vajtur aty shumë kollaj kam shënjën play këtë shënjën jeshile që quhet start. Dhe unë mund ta nis tani ekzekutimin. Gjatë nisjes së ekzekutimit në pjesën fundore, nëse do të kishte gabime, do të na dilnin gabimet e bëra, rreshtat ku kemi gabuar dhe këshillat për t'i eliminuar gabimet. Ndërkohë që këtu djathas, se a kam buluar kjo dritarja e kamerave tona, të cilat ju i mbani të mbyllura. Djathas këtu po të shikoni, ju të regon raportin e përdorimit të procesorit të memorjes RAM, për shumull se sa megabajt të memorjes RAM është duke u konsumuar, se sa përqindje e procesorit, dhe fakt nuk është se jemi duke konsumuar në një sasi të konsiderueshme. Parashës është një aplikacion i thjesht. Le ta provojmë tani. Si shtam në herën e kaluar, tek kjo kutiza njerë do shkruaj numrin të cilit unë duat i gjej faktorialin. Po të themi 6, për shembull, ose po të themi 5, ja e fshiva e bëra 5, ju e mbani mend që faktoriali dilte, kush më thot, sa? Viola. E Viola. Kush mund të më përgjigjet? Kristiana. Do shumëzonim numrat në njëherë, dyherë, treherë, katërherë, pesë. Sakt. Edhe ja po ja u them që del 120. Se në fund të fundit ky është faktoriali. Dhe unë them llogarit. Tani, ky butoni këtu është i pajisur me logjikën që i duhet këtij programi, që këtë numrin e merr si hyrje dhe rezultatin, pasi i bën gjithë shumëzimet, e rezultatin e vendosë kjo kutiza tjetër që thot faktoriali baraz, edhe do vendosi rezultatin. Ja, ku është. Pra, mbani me në Excel,
Edhe ne aty kishim vendosur butona. Edhe butonat i kishim pajisur me të ashtu quajturat funksione ose rutina, sub-rutina, që në gjuhën teknike aty quhen makro. Dhe pikërisht ku ne klikoni mbi butonat, shfaqet rezultati ose kryej një veprim. Tani i bie që unë ta boshatis, dritaren e program dhe akutizat, edhe të shkruaj këtu 6, edhe të mlogarit, ja vajti 720. Ja të kalojmë tani të aplikacioni tjetër, unë do vete me next, do me thënë me tjetra, këshu e kam shkruaj të runë, edhe e kuptojmë ne direkt se është me këto shigjetëzat. Numrat prim, vinire, numrat prim në matematik, po t'i themi Shqip, po t'i quajmë tamam, si që thonë në Shqip, jam numrat e thjesht. Dhe unë besoj se duhet të keni folur për ta. Numrat të thjesht janë ata numra të cilët kanë si pjesë tues vetëm njëshin dhe veten e tyre. Pra, nuk kanë pjesë tues atë të tjerë përveç njëshit dhe vetes e tyre. Kështu, për shumë, numri 5. Kush më thot nga ju, a është numër prim? Pra, a është numër i thjesht Belma? Numri 5, Belma. Bëni kontrolin, a ka pjesë tues atë tjerë pesa përveç vetes dhe njëshit, se veten do e ketë? Ha? Dhe njëshit, e kam të gjithë, nuk të dëgjova, Belma. Është numëri thjeshtë. Është numëri plot e diun, po puna është, a është numër prim apo jo? A mund të më thuash? Pra, është numëri thjeshtë? Po. Po. Po, pra, po. Po, treshi është? Po, edhe treshi. Po shtata është? Po. Pa më thuaj ndonjë numër tjetër që diti? Me logjikën. 11, shumë bukur. 13, 19, 17, 23, 29. Janë numra prim. Dhe po u them dhe një sekret se bota e numrave është magji e vërtet. Numrat prim janë themeli i të gjithë numrave të tjerë që ekzistojnë në natyrë. Po themi për numrat e plotë. Kështu, çdo numër i plot e ka prej ardhjen nga produkti ose nga shumëzimi i dy apo më shumë numrave prim. Dakor jemi? Normale që ta vërtetosh, po mund ta bëjmë me program që për çdo numër natyror të më nxjerrë të gjithë faktorët prim të që e formojnë këtë numër. Gjithsesi, unë këtu kam në dorë që të shkruaj një numër dhe të them për shembull 499. Se mirë 305-ën i vërtetoj shpejtun se mund t'a bëj me mëndje. Po për shfardoloj numri mund t'a bëj kontrolin. Ama kujdes, flasim për numra natyror. Nuk flasim për numra të tjerë. Dhe tani, kur unë të them kontrolo, këtu te kjo kutiza poshtë do më dali mesajji, edhe këtu në gjitur me numrin do dali vetë numri që kam shkruajtur unë, do dali këtu, pastaj te kutiza do thot, është numër prim? Nuk është numër prim. Varet si tjetë numri. Ja shikojeni, 499 është numër prim, po bje fjala 10.000, ja ta kontrolloj, shikoni, 10.000 nuk është numër prim, ose bje fjala 10, nuk është numër prim, normale se 10 ka pjestues ato tjerë, ka 200, përveç që ka 5, pa tjetër ka dhe 5, 100 e ka, jo nuk diskutoj, dhe kam të gjithë. Dhe vete ne vete ka, po ja që ka të tjerë. Ja pra, kjo është si logik. Shikoni tani, unë këtu kam dy butona. Njëri sot kësim, tjetëri sot tjetra. Ky kësim në atë qonë të etiketa ku ishim ne këtu të faktoriali. Nuk më duhet kjo. Unë duhet vedet e tjetra. Shikoni tani, vedet e numrat perfekt. Shikojme edhe një shëndull këtu. Numër perfekt është ai numër natyror i cili është i barabart me shumën e të gjithë pjestuesave më të vegjil se aji, që nga njëshi deri tek një numër më i vogël se aji. Për shumë, nëse unë do kontroloj numërin natyror 28, ja do shkruaj këtu, 28, a është numër perfekt? Kujdes, kushti është që po të mblef të gjithë pjestuesat më të vegjil se 28, që fillojnë nga njëshi, por ama që janë më të vegjil se 28, po të mblef të gjithë pjestuesat, do më japin vetë numrin 28. Dhe kur unë të klikoj të kontrolo, do më japi përgjigje. Si që më dha për numrat prim, do më japi për numrat perfekt.
Bëj një klik unë tani, dhe më doli, numri 28 është vërtet numër perfekt. Ja pse? Pjestuesat, po ja u them unë se i kam nga praktika. Pjestuesat më të vegjël se 28-ta janë 1-shi, 2-shi, 4-a, 7-a, 14-ta. Këta janë pjestuesat. Po ti mbledh 14, edhe 7, 21, edhe 4, 25, edhe 2, 27, edhe 1, 28. Kush do më thot, më thuaj një çik Arlin. Në qoftë se unë dua të kontrolloj numrin 6. Është apo jo numër perfekt? Mund të më thuash Arlin, është numër perfekt duke bërë ti llogaritjen vet? Po, është. Pse? Sa është shuma, cilët janë pjestuesat më të vegjël dhe sa del shuma e tyre? Pana e thuaj? Kush janë? Kujdes të lutem, pa zhurmë. Janë 1-shi, 2-shi, 3-shi dhe 6-ta. Jo, 6-ta nuk është, sepse ne thamë më të vegjël se ai. Pra është 1-shi, 2-shi dhe 3-shi dhe po ti mbledhim këto do thuash ti. 1-shin plus 2 plus 3, na japin 6-tën. Jemi të qartë. Pra kontrolli bëhet deri te 5-a. 1-shi është pjesus? Po. E marim 1-shin dhe e qojmë të shuma. 2-shi është pjesus? Po. E mbledhim me 1-shin, u bën 3. 3-shi është pjesus? Po. E mbledhim me 3-shin që ishte, u bën 6. 4-a është pjesus? Jo. 5-a është pjesus? Jo. A, krasojmë shumën që na doli me vetë 6-të. Dhe del që numri 6, Arlindi e sa shumë sakt, është numër perfekt. Po ju nuk mund të më thoni, për shumull, për një numër të madh, është apo jo perfekt, se është punë goxhe e madhe. Por unë e di që 8128-a është një numër perfekt. Ja shikojeni. Po, si e di, po unë e mbaj mend nga memoria, po nuk është se mund ta bëja dot llogari. Ama unë po them që të jetë një numër, të jetë perfekt, karakteristika është shumë e vështirë, shumë e fort karakteristika. Dhe numra perfekt ka shumë pak në natyrë. Prandaj, brenda harku të 100.000 numrave të pa natyror, nuk ka veç se janë vetëm 4 numra. Janë, është 6-ta, është 28-ta, është 496-ta, shikoni, brenda 500 numrave të pa natyror janë 3 numra perfekt. Brenda 10.000 numrave të pa natyror janë 4 numra perfekt, është dhe 8128-ta, dhe vazhdon, pastaj duhet të kalosh 100 milionët që të gjesh një numër tjetër perfekt. Është karakteristikë shumë e vështirë. Një kategori tjetër numrash do të ishte numrat e Armstrongut. I keni dëgjuar ndonjëherë numrat e Armstrongut? I keni përmendur ndonjëherë këto numrat që thamë ne deri tani, numrat e thjeshtë kristiana, i keni përmendur juve ndonjëherë? Belma, më thuaj. Po. Numrat e thjeshtë po, po numrat e Armstrongut. Jo, mirë, s'ka problem. Me afton, shiko, po të ju japësh logjikën se çfarë janë, se kemë problem. Janë ca numra, janë numra miqësor, thonë, thuhet në teorinë e numrave, kategoritë e numra, amikevole, amicable, se friendly numbers, mund të thuash, sinonim, dhe pa, kam betur nga latinishtja, amikevole vjen nga italishtja, numra miqësor me njërë tjetër, dhe ata karakteristikat veçana. Për shumë, numra të Armstrongut janë ata numra, të cilët janë të barabartë me kubin e shifrave të tyre, shumën e kubeve të shifrave të tyre. Do më thënë, një numër, për shumën, 153-shin. Pa bëje qik logari, kush mund të bëjë? Belma, bëje qik logari, 153-shin. Është numër i Armstrongut apo jo? Pa bëje logari, një në kub. E jep një. Po pesa në kub, sa na jep? E Belma? 25. Jo, pesa në kub. Nuk na jep 25, pesa në katrora jo. Pesa në kub na jep 125. Edhe plus 100 në kub që ishte 1, u bën 126. 126. Po 300 në kub, sa na jep? 27. Shumë bukur. 126 dhe 27, sa na jep? 153. Atëherë 153 ishte numri i Armstrongut. Dakorte? Edhe 370-a është, edhe 371-shi është. Mjafton ta provosh. E, po, nuk mund të themi dot për numrat e tjerë, shumë bukur, mund ta kisha shtuar këtu si etiketë, do ta shtoj fund, ja. Ne sot në fakt do thoni ju, po pse ja, këto do na tregosh ti mësues? Me këto na gënjeve neve?
Jo, ne do ndërtojmë vetë një aplikacion. Po këtu, vini re, unë kam edhe një kalendar, i them. Qiko, unë duat vedet e datë lindja ime. Qiko, po bëj një klik këtu, po bëj dhe një tjetër këtu, vete dhe këtu anash, ja, edhe një më, vete këtu tek, po temi, 1960-69. Qiko një qik, datë lindja ime, 1 janar, 1969. Qfar dite është? E mërkurë është, e diun. Popullizot është dite samarve, kështu thot. Kush mund të më thot nga ju, qëfar dite e javës ka qënë, nuk dua datën. Po mi afton të më thot, ka qënë filan dit, Arlin, më thua një qik të lute, qa dite të javës ke lindur ti, që ta gjiu me program? 16 korik. Jo, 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 dita e javës, qa ka qënë, e hënën, qa ka qënë? Një të mbajnë mund. Se mban mën ti, po do t'a gjim bashk. Atere, unë po e mbyll programin, po e hap edhe një herë, se kisha hapur këtë projektin, që kishim ne dhe e kisha vendosur në debugging, ja unë do hap tu programin tjetër, shumë i thjesht është ky, datë në ditë. Datë në ditë do më thëmë. Po më the sa ka qënë data, unë të them qa ditë e javës ka qënë për datë linjen. Dhe ja ta ekzekutojmë. Shpejt e shpejt, na tregoni datë lindjen, tu themi ditë lindjen. Për shumë unë do provoj këtë timen. Një i pari, thot tu, futni datën, futni muaj, futni vitin. 1969. Dhe them, gjej ditën, qikoj e ditë e mërkur. 16, më thetit, 16, i shtati, qa viti është, Arlin? 2006. 2006, dhe ja po tem që ka qenë ditë e hën, Arlin. Edhe ta gëzosh të bësh 100 vjeç. E mbyllëm këta. Le të kryojmë vetë ne një projekt të ri. Detyra jon është të ndërtojmë, nga që juve bje fjala trinomin më thatë që nuk e keni bërë, ne do ndërtojmë një program i cili, po që ne i japim rezen, a i na gjënë si përfaqen ose suprinën e rethit. A, dale, të kryem projektin e ri dhe krimin e projektin e ri, e kemi këte New Project, dhe unë do të zgjedh tu, ose mund të zgjedh Create New Project, ose direkt tu, Windows Form Application. Kujdes, programi që do ndërtojmë ne është një formular, kështu quhen, Windows-i, programe, gjithë programe që hapim ne në Windows, nuk janë gjithë jetë verse ca formular, dhe quhen Forms. Ja dritarja e aplikacionit që do ndërtojmë ne. Unë po e zmadhoj një qik. Në qovë se ju do të dëshironit që të vinit dhe një emër tjetër, mund të bëni këtu një dopjo klik dhe t'i vendosni dhe emërin po të doni dritares. Po unë po e lë për momentin form një. Shikojni një qik, nga dritare e dukshme, si që janë këto programet në Windows, unë bëra një dopjo klik në të dhe shiko ku më futi. Më futi në kode. Këto fjalët qeles këtu, i ka ndërtuar vetë programi, nuk i ndërtova unë, po sa po kryova një projekt të ri, i cili duket kështu, vetë programi mi i ka ndërtuar këto. Tani kujdes, unë do të dizenjoj fillimisht vetë programi, shiko, klikova këtu anash të toolbox, dhe unë kam shumë mjete këtu, po do marë fillimisht një label, kështu quhet, etiket, dhe do e vendos këtu. Dhe pasi e zgjedh këtë labelin, unë do të bëjtë mundu tani që, ja ta s'posto qikë se kam këto ekranet që në bezdisin, ja i lashtu lartë, dhe vinire, te kjo zona djata, se ju sa shqipar që këtë zonën djatas do t'ja o tregoj pak më mbrapa kur të na duhet, ja ku jemi. Në qofë se mua më duhet, unë tani duhet ta tjetërsoj tekstin label 1 e daloni, juve atje që thot label 1, unë mund t'a bëj shumë bukur dhe me dopjo klik këtu, sështë në e gjë, dhe futem dhe bëj dhe te kodet. Po shumë kolaj unë mund të punoj duke qënë pikërisht në këtë dritaren, properties quhet kjo, ku unë selektova tekstin, dhe them, gjej, si përfaqen e rethit, kur dimë rezen. Jap një enter, dhe shikoni se çfarë më doli këtu të dritarja. Më doli gjej, si përfaqen e rethit, atë pikërisht atë që shkrova. Nëse juve ju duket e vogël, vi këtu edhe unë zgjedh madhësia këtu thot 8 points, shkrimi, si në Word.
edhe themu jo, do ta bësh 14 se më duhet më e madhe që ta dallojmë se çfarë kemi shkruar. Ja ku është, shikojeni? Ja ku e kemi. Tani këtu brenda te dritarja unë me toolbox do të bëj të mundur që të shtoj një label të dytë. E marr dhe bëj një klik, e spostoj, e çoj këtu majtas, vi prap këtu te properties, shumë bukur dhe shkruaj rrezja, po e bëj me rë të madhe, rrezja. Baraz, do me thënë, unë do pres që të jepet rrezja, do të japi përdoruesi këtë rrezen. Edhe, po ashtu, edhe këtë e zmadhoj, po e bëj për shumë 12 points. Tani që përdoruesi të japi rrezja, unë do vë një kutiz këtu. Kutizat vendosen me text box, vede këtu te mjetet, eci poshtë, eci text, ja ku e kam, text box, vendostu, dhe shtoj kutizën, ja. Kjo quhet text box, sepse të lejon që të shkruash brenda saj. Pra, brenda text boxit mund vendosësh vlera, qofshin tekste, qofshin numra, çfarë të duash, vetëm me kusht që këto kanë për të njohur si të ishin tekste. Pra, ky quhet text box njëshi, ja ku e keni këtu anash, dhe unë nga tekste do t'i kthej në numra, kur t'i thras për të bërë veprime. Pastaj, shkoj tu te toolboxi, përsëri marr një label, se jam te textbox e takon, marr një label, ja ku e kemi labelin, edhe e vendos këtu. Edhe them, mund dhe mjafton që ta kem të selektuar të label treshin, edhe të shkruaj direkt, si përfaqja, baraz, më fal, ja ta selektoj. Pra thash, si përfaqja, baraz, jap enter, dhe shikojeni se si u shfaq te dritare e programit, ja ta zmadhoj një qik të, të them edhe këtë 12 points, ja ku e. Dhe po ashtu që të më dali rezultati, unë që do shtoj një text box, unë të shtoja edhe elementet të tjerë, po një nga ata që më ndimon, në këtë rast është text box. Ja, këtu do më dali vlera numerike si përfaqje. Edhe që ta shoqëroj, edhe me një sin që unë përdor, do marr prap një label, edhe do them, me se do punoj? Me centimetra. Atëre po vendos një label 4, dhe labeling 4, po them, centimetr në 4 orë, cm, po e bëj me cë të madhe, cm në 4 orë. Kurse, po këtu të rezja, qëfar do vendos anash të, këti, kësaj kutis toolboxit? Një label që të them, e kam matur rezen dhe është me centimetra. CM po e bëjon, vetëm CM. Dhe mjafton. Atëre. Në pjesën fundore, se s'kam baruar akoma, do vendos një button, buton. Ja është këtu lart, button, e marr button dhe e vendos këtu. Button 1 quhet për momentin. Do vendos edhe një buton tjetër. Edhe do them pse janë. Button 2, edhe e çova këtu majtë. Do vendos dhe një të tret, button 3, ja, e vendos. Tani, button 1, unë mund ta emërtoj nga fjala button 1, shkoj tu në properties, gjatas, e selektoj dhe them, logarit, do me thënë që të më shfaqi rezultatin, kur unë të klikoj mbi këtë buton, të më shfaqi rezultatin. Selektoj button 3 që e kam tu nga e gjata dhe nga fjalla button 3, unë do them tu mbyll, që të më mbylli dritaren e programit kur unë të mbaroj punë, si që dalim ne nga çdo dritare e programit. Ja, enter dhe ja, u shfaq fjalla mbyll. Po të doni dhe mund të izmadhoni që të duken, ja, po e zgjedhun këtë, nga 8 që është këtu, të ta bëj për shumull 12 point, ja, të duket. Vedem se duhet që ta zmadhoj edhe butonin që të duket më mirë. Edhe këtë logarit do ta zmadhoj qik butonin, edhe nga 8.25 point, thot kjo këtu, unë do them 12, ja. Po këtë butoni këtu, button 200 do t'a përdor për të boshatisur kutizat ku unë shkruaj. Dhe unë daj do them këtu, ri logarit, ose mund them dhe boshatisur, ri logarit, sepse kjo do më bëjtë të mundur që unë të rifus vlerat të tjera për rezen dhe të gjej si përfaqen e rezit, por me një rezet tjetër.
ja ta zmadhoj qik edhe këtë, e për atë 12 point, jakujem. Po të doni, për më shumë akoma, për më bukur akoma, ju shumë bukur mone të shkoni të këto vetit e zgjedh një buton, vete tek vetit e ati butoni, dhe ju e keni në dorë që ta ngjyrosni, ti ndryshoni karakteristikë, ti vini border, qarë mund të bëni shumë gjëra, po temi, ja, unë të zëmë do ta ngjyrosja, edhe e ka në dorë që të zgjedh vetë ngjyrën, ja, shikoni si u bë boqelli, po me që në është butoni që mbyllë, unë bje fjala, mirë do ishte të zgjidhja në një ngjyrë tjetër, po custom, shkojte custom edhe ja them, bëje të kuqe se është më mirë kështu. E dallon tjetër që ky është butoni për të bërë mbylljen e dritares, shumë bukur. Shikoni tani, deri tani ne nuk bëm asnjë gjë përveç se vum elementet. Për sa i takon logjikës programit s'kemi bërë gjë. Prandaj po kthehemi te kode. Shikoj, ja ku i kemi elementet. Mjafton të bësh një dopjo klik te llogarit dhe të sjell vetë kjo te kodet. Dhe ne do të themi këtu. Deklarojmë variablin r dhe s, shikojeni, dim, r, presje, s, r jashtë rezja, s jashtë suprina ose si përfaqja, dhe them tu, as, dhe unë tani deklaroj tipin, single, unë do punoj me vlera numerike, numra të plot, pra dim, r, presje, s, as, single, sa po deklarova dy variabla, po rëja nga do e marri vlerën, rëja do tjetë baraz me, shikoni një qik, text box 1, kështu ishte ajo kutiza. Text box 1, të ja dhe bëja duhen të më dha, bëjmë edhe numri, pik value, vlera e hedhur, më falë, pik text, më falë se e mësua value e kishim atje tek Excel-i. Pik text, pra textin që do vendoset e text box 1, do ta marri r-ja. Po s-ja, çfarë do bëj? S-ja do të marri vlerën e, kujdes tani. Pi r në 4 orë është formula, ju e keni parasysh. 3.14, yll është shenja e shumëzimit, r, yll prap r. Do me thënë, 4 orin unë e zëvëncova me seri shumëzimi. Ka dhe funksionet të tjera, po ne nuk i kemi bërë. Tani, vlera e s-s ka për të shkuar të kujdes kemi vendosur text box 2-shin. Qikojeni që, text box 2, pik text, do themi që vlera që do shfaqi text box 2-shi, pa ne ju se mund të pik text, baraz me s, i bje që vlere suprinës të nadalit të text box 2-shi. Kthehemi tani këtu, dhe ja të kemi, start, fillojmë ekzekutimin. Do në shfaqe dritarja. Do japim një reze për shumë. Reti me rezen 3 cm. Sa e ka suprinën? Shikojeni. 28.26 cm në 4 orë. Ja. Gjithë logikën që ka programin e ja vendosëm logaritit. Butonit logarit. Po këta dy të tjere, pse i kemi? E para. Ri logarit do në mundësoj që të zbrazen të dy text boxet. Atere. Text box 1-shi pik text, baraz, thonjës, thonjës, të bëhet bosh. Thonjës, thonjës do më thënë që nga qëfar tekste apo vlera të mund të ketë të boshatiset. E selektova, e kopjova, kaloj në reshtëri dhe do të angjis për të bërë edhe text box 2-shin bosh. Ja vetëm një ndryshim të vogër, nga njësh e bëjt 2-sh të kaqë. Po këj butoni këtu mbyllë, përse na duhe, vetëm për të mbyllur. Bëj një dopjo klik, vi këtu, edhe them këtu, end. Se këj vetëm kashka të mbyllë i dritaren, dhe kjo thuhet me fjallën qeles end, vini retani. Këto, batën një klik, batën dy klik, batën tre klik, si që kishim edhe tek Excel-i, sështë se i kam shkruajtur unë kodet, i ka shkruajtur vetë programi, kur janë kryuar, kur i kemi dizenjuar, që kemi thënë nga toolboxet, kemi shtuar button, text box, label, qarë janë, gjitha. Ama kur unë bëjdo pjo klik e mbi ta, kur jam tek pamja e dizenjimit, kujdes tani, sa po daluam dy gjëra, kjo është pamje për dizenjim, vendosen elementet e programit, mund vendos dhe një imazh të bukur këtu që të më tregoj rethin,
me rrezën e vizatuar, po të futen në internet gjithë foto plot, plot, sa të doni. Edhe mund të shtojmë tu. Kurse, kur unë dua që ta pajis programin me logik, hap këto elemente, po ku i hap? Në pamjen tjetër, sa po bëra një dobër klik dhe kjo, kujdes. Kjo quhet pamja e kodimit. Jo e dizenjimit, po e kodimit. Pa më thoni në një paqartësi. Në Belma, Ismail, se si e ndjerë fare? Po më ndishtë apo jo? Ju lutem. Po. Kemi në një paqartësi, Viola, më tuaj. Ha, Viola, jo dy orë, ha, më tuaj, je e qartë. Viola? Po. Je e qartë, në regullë atere. Leta provojmë të aplikacionin tashmë. Mirë, e ndërtuam, leta provojmë të mamë të plotë, si shduhet. Vinë të tani start, edhe njëherë bet kontrolimi i të gjitha kodeve, nëse kemi në një gabim do në shfaqet pikërisht e kjo pjesa fundore, por në fakt nuk është se kemi, dhe fillojmë nga puna. Për shumë, rezja 4, do në rezi me rezen 4 cm, sa e ka suprinë, klikoj të logarit, doli është 50.24 cm në katror. Unë i them, mirë, dua që ta logaritë dhe njëherë, dua të bëjnë një farë logaritje tjetër. Kuptohet, kur unë e deklaroj double, unë mund t'jap dhe vlera të plota, për shumë unë mund t'jap rezen ta zëm 6, ja, edhe është 6. Sepse numrat e plot janë në bashkësi e numrave real. Logaritë edhe doli. Mi po i them, ri logaritë 6.5. A, shikoj, edhe ja, të këtheme, më falë, ja po e kompiloj dhe një herë, edhe të më 6.5. Shikojnë, nga që jam futur të settings të programi dhe i kam thënë që numrat real nuk do t'i jap me pik dhjetore, por do t'i jap me presje, më kuptuat?